Acele nevojshme të presin prokurorin, duke të qartë se kontrata e ti me Crown Agents është një dështim që kundërmon e korrupsioni. Kjo kompani mori nga qeveria shqiptare parat dhe lehtësit e njohura, të cilat i kemi kundështuar që në fillim, por nuk realizoi asnjë prej objektivave të shpallura me bujë nga vetë Edi Rama. Kontrata me Crown Agents duhet ndërpritur. Pas kësaj deklarate ka reaguar ambasadori britanik në vendin ton Nicholas Cannon, i cili kërkon që akuzat e hedhura ndaj kompanisë Crown Agents për korrupsion të faktohen, si dhe t'i dërgohen autoriteteve kompetente. Në të kundërt, thot Cannon, deklarata të tilla duhet të tërhiqen. Politikanë të caktuar shqiptar kanë hedhur vazhdimisht që prej shtatorit 2013 akuza për korrupsion ndaj Crown Agents. Gjatë gjithë kësaj kohe ata asnjëherë nuk i kanë mbështetur akuzat e tyre me fakte konkrete. Në këto rrethana, gjëja e duhur për të bërë është ose faktimi akuzave ose tërheqja e tyre. Por vet Crown Agents nuk kanë ndërmend të përfshihet në një debat politik për punën që ka bërë në Shqipëri. Në reagimin zyrtar të kësaj kompanie thuhet se askush nuk ka paraqitur asnjë provë mbi hamendësimet për korrupsion në zbatimin e kontratës me qeverinë shqiptare. Crown Agents nuk kanë ndërmend të përfshihet në një debat politik mbi llojin e punës që kemi bërë dhe vazhdojmë të bëjmë në Shqipëri. Ne i refuzojmë krejtësisht akuzat dhe hamendësimet shpifëse të bëra së fundmi nga disa politikanë dhe analist përsa i përket ekzistencës të qoftë dhe një elementi të vetëm korrupsioni në procesin e marrjes dhe zbatimit të kontratës tonë. Këta individ nuk kanë paraqitur asnjë provë të vetme në mbështetje të këtij pretendimi dhe as që do të kenë mundësinë ta bëjnë diçka të tillë, sepse pretendimet e tyre janë plotësisht të pavërteta. Për këtë arsye ne u kërkojmë këtyre personave me gjithë respektin që t'i tërheqin akuzat e bëra. Crown Agents paralajmëron betejë të mëtejshme ligjore për akuzat e ngritura ndaj saj. Crown Agents punon mbi bazën e standardeve më të larta të ndershmërisë dhe integritetit dhe çdo akuzë për korrupsion merret shumë seriozisht nga ne. Njëkohësisht ne do të ndërmarrim të gjitha masat e nevojshme e të duhura për të mbrojtur dhe ruajtur reputacionin ton, ndërkohë që përballemi me akuzat të pabaza. Kompania Crown Agents u kontraktua nga qeveria shqiptare për asistencë në dogana në mbledhjen e të ardhurave.